Heidi dhe Romeo nisin bashkëjetesën. Heidi dhe Romeo kanë vendosur qëndrojnë larg zhurmës mediatike dhe angazhimeve profesionale. Çifti, romanca e të cilëve lindi nga formati Big Brother VIP, kanë vendosur të bashkëjetojnë, kështu që bëhen të ditura disa burime për fansat e tyre. Dyshja kanë vendosur të marrin një apartament ku jetojnë vetëm, teksa planifikojnë dhe pushimet e tyre këtë verë. Pavarësisht kërkesave dhe ofertave të shumta, Heidi dhe Romeo kanë qëndruar larg angazhimeve profesionale deri më tani, duke u dedikuar njëri tjetrit. Nga ana tjetër, Heidi i ka thënë një ofertë të Semanushit për të prezantuar programin që do të nisë në Top Channel dedikuar kampionatit evropian të futbollit. Megjithatë, është shprehur se është e gatshme të vinë në ekranin Top Channel si moderatore, kështu që do na duhet të presim shtatorin për të parë se në çfarë formati do të kenë vendosur për ta çuar Heidin.